Si jeni, mund të bëj një pyetje? Keni follow, keni mundësi fitoni 5000 lekë? Okej, faleminderit. E gjeni dot ku jemi sot? Përshëndetje, si jeni, mund të bëj një pyetje? Keni mundësi fitoni 5000 lekë? E keni follow i deleguarin TikTok ose Instagram? Po, më duket se kam. Ja ta shikojmë. Deleguari, faqe e parë. O, urime. Tregojmë për kamerën? Urdhroni. Faleminderit shumë, kalofshi mirë. Ose prandaj tash të të njohta, Ai, hajde ta shohim. Na pas ke ndjek me sa shoh. Bëhet lava plak, çfarë do ti? Hajde ta shohim. I deleguari. Urdhro, ta tregojmë pak për kamerën, lutem. A se vjen ndryshim. Je nona. Rrofsh, faleminderit shumë. 50 direkt. Kalofsh Gjithë mirë. mirat. Përshëndetje, si jeni, mund të bëj një pyetje? Kemi mundësi fitoni 5000 lekë. E keni follow i deleguar në TikTok ose Instagram apo Facebook, çdo rrjet social? Nuk e di. Ta shikoni një herë? I deleguari? Po. Ne si ju kemi dalë në rrjetet sociale. Jo, unë u shikoj juve dhe këto gjëra që bëni të bukura. Po mirë, po nëse ashtu do t'i marr të treja unë apo? Jo, njëra. Është? Po, pa që e parë. Yes, na pas. Na bëni follow për herë tjetër.